Ai që e do Ehlibejtin fiton ndërmjetësimin e profetit Muhammed. Profeti ynë i dashur, profeti Muhammed, paqja e bekimet Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: ndërmjetësimi im për ummetin tim është për atë që do Ehlibejtin tim, pra familjen time, dhe ata janë ndjekësit e mi. Hadithi gjendet në Tarikhu Bagdad, vëllimi 2, faqe 146, dhe në El Jami Saghir, vëllimi 2, faqe 49. Në një hadith tjetër, profeti Muhammed ka thënë: zbatojini dashurinë ndaj nesh, Ehlibejtit, sepse ai që do takoj Allahun ditën e ringjalljes dhe që na don ne, hyn në xhennet me ndërmjetësimin ton. Hadithi gjendet në El Mu'jamul Awsat, vëllimi 3, faqe 26, hadithi 2251, dhe në Mejma'u Zawaid, vëllimi 9, faqe 172.